Pastorive të ndekur a rikthejmi për seri në studie me trajnerin Emin Bajrami, gjithashtu ishë edhe lejtar i minjor. Emin, mirë se erdhe në emision. Mirë se gjitha fantirt. Po filloj me pytin e partë, qka ju shtirit e pranoni që te jini në kryet e Alberis e kryet trener? Po mi ju thonë drejtën e kom pas edhe një bised para kësaj sezone me klubin Alberis, me kryesin Alberis. Edhe kemi arrit një marveshje mirë, po pas i kanë shku dhe të tëtë që në largu pe me, nuk e di që ka ndodhe dhe me kanë telefonu që nuk është arrit marveshje. Pas taj këtë sezonë kemi kontaktu prapë, më kanë kontaktu edhe duhet të ceki që përmes Age Masoni dhe Bashkim Mukës, drejturit sportiv të Alberis, dhe të tëtë e kemi arrit marveshjen. E kemi arrit marveshjen edhe kam fillu të punoj. Trener, cilat kanë qenë objektive dhe kinë mundet të realizoni, da thëmë? Objektivat kanë qenë që Arbria, pas një krizet që ka pos, besoj që e dini edhe jo dhe opinioni, ekipa BOS, do të thëtë që ka qenë e formacionit parë, mund të them lirisht që shumica për lojtarëve janë largu. Pastaj, kur kemi bisedu, objektiva e klubi dhe kryesis ka qenë që Arbria të mbjetoj, do të thotë në këtë ligë, edhe kom pranu edhe do të thotë kemi fillu me punu. Po, fati nuk e deshti, mund të them lirisht fati na këtë i shpinën, sepse mund të them që këto 5 luj që kemi zhvillu, edhe pse nuk kemi pos rezultate pozitive, luja Arbris, luja jonë ka qenë loj shumë e pëlqyshme edhe mund të them që kemi qenë ndër 2-3 ekipet që kemi treguar futbol cilësor. Mirë po, duhet jemi realë, nuk kemi pas finalizim, nuk kemi pas konkretizim, kemi kriju shumë raste. Kjo është domethënë arsyeja dhe e kom përjetu lojën e fundit me Rami Sadikun, e kom përjetu shumë rënd. Edhe ju kom thonë kryesisht që duhet të bëni një zgjidhje, t'ja lirëju në rrugën, t'vinë një trener maj dëpt apo maj misën pa marë parasysh, vetëm të theje t'okli edhe Arbria të ketë rezultate pozitive. A ka pos ndo një presion ndaj nga kryesia apo tifozit, apo ka pos është që mundësi që edhe lojtarët të mos t'jenë më kënaqur me punën dhe disiplinën, apo sepse ju njini si një trener strikt dhe ka mundur të mos të jetë edhe pak knaqësia? Jo, nuk ka pas presion për kryesis, për kundra zi kryesia në ka përkron në gjdo aspekt, sidomos ju ka naj shumë ofër lojtarve me kushte edhe me paga, është për të cekë që Arbria është një ndër ekipet ma të regullta dëmonë që i bënë pagisat e lojtarve, soj për këtë tifozve normal, tifozet nuk janë të knosur, sepse tifozet dojnë në rezultate pozitive. Mirë po, kemi ditë mi menagju ato situata dhe edhe kemi besedu edhe me ta dhe kemi thonë që me ku do të vinë edhe rezultatet. Soj përket lojtarve që e ceke, normal, unë si trener kërkoj, jam shumë kërkus edhe kërkoj shumë punë dhe shumë disiplin, mirë po për këndra zi lojtarët e kanë marë njërë shumë pozitive edhe nuk kom posë asë një problem. Do të thotë kemi qenë shumë tofërt me lojtarë, ju mundu mi ofurcu karakterin, sepse aty ka qenë pak problemi kryesor. Unë mund të ceki si futbolist që e ceket edhe ju, kur kam qenë futbolist do të thotë pi natyre se kemi pos karakterin e fort, kemi qenë një generat shumë e mirë, kemi qenë unë e zboshku me Ismet Munishin e Veprapashticën, Arsim Plepullin, Musti Përmendit gjithë. Ne kur kemi zhvillu një ndeshje kundër Prishtines, ka qenë ndeshja derbi, është quajtë në atë kohë edhe quajtë edhe tash, Flamurtari Prishtina. Ne kërë kemi humur ndeshjen, sepse kemi posë rase shumë herë që kemi më poshë Prishtinën, mirë po ka posë rase që dhe Prishtina në kam poshë neve. E kërë në kam poshë Prishtina neve, ne në atë kohë jemi të bu shambull të një bashkëlojtarë, jemi shku në banesë, edhe mund të themë, si kërë nam ledhje e këna vendosë me majtë, edhe kemi fillu me qajtë. Dikush e ka kashu dorën, dikush gjishtin, do me thonë, kjo është karakteri i një lojtarit.
ose unë shambull nuk jam don një of ditë, nuk jam don një of ditë në asfalt, më pa dikush sepse nuk u mujt me përballu humbjen. Tash kanë ndryshuar pak gjeneratat e reja janë pak më ndryshe, edhe shambull e hup lojnë, me herë hin në Instagram apo bisedon me femën, lën takim termin. Këto sene nuk më pëlqejnë. Këta djemët e arbrisë pa morë parasysh që nuk kemi pas rezultate pozitive, këta djemë janë shumë të mrekullueshëm, edhe kemi kriju një filozofi të lojës për një kohë shumë të shkurt, unë prapë po e ceki që kemi pas shumë, mrena këtyne 5 gjero, zdo lojë do të thoti kemi pas 5-6 raste, 100%, mirë por nuk ka pas finalizim, nuk ka pas konkretizim. Pse s'ka pos konkretizim? Sepse është dosht bojme rotacione, sepse kemi pos mungis shumë të lojtarve. Ne kemi fillu kampionatin pa sulmus tipik, do më pa qëndër sulmus. është dosht me improvizu, është dosht me lojtarin ansur të krajt, shambull kapiteni që u konë Hysen Bityqi, që nuk ka lujt kur qëndër sulmus, është dosht me bo atë rotacione dhe është dosht me kysh si sulmus tipik. Pas taj e kemi posë Almir Kryzion, është një lojtar, super lojtar, mirë po sezonën e kalume ka posë një lëndim edhe është operu për miniskusit, tash është këthy, mirë po nuk është në atë formën, nuk e ka ka pëhalo atë formën sportive qyshun e një Almirin. Kemi posë shumë probleme, kemi posë shumë pak fan të lojtarve. Pas taj përforcimet që jenë marë, nuk jenë morë nga ona ime, unë e këmorë vetëm një përforcim Pjetër Jokaj, edhe ai dhe të thote nuk e ka të reguat formën qyshën e një Pjetrin që kemi qenë zbashku në bashkim të Koretinit, edhe këto tjera të përforcime që ka nërë dhe nuk kanë mujtë më adaptu me ekipin. Kështu që problemi kryesor është që nuk ka mujtë më pajtu në me këto rezultate. E kam posë, në këto klube normal, në këto klube që jenë pak pa tradit, edhe pse Arbria dhije që e kultivon një futbol shumë të mirë, edhe gjeneratat e para, mirë po nuk duhet jenë euforik, duhet jenë durushëm, sepse ka gjiro ende, edhe 9 gjiro janë. Do të thëtë për 9 gjiro, une gjithë mund këmë bisedu me kryesi. E kam po një frikë, e kam po një dyshim të kryesia, do të thotë kanë dyshu që nuk do të mbjetojna. Ne jena shumë komën të abelë, na jemi në pozitën e nëndë, do të thotë nuk jemi kurfa rëziki. Do më onë frikat e kryesia dhe të tifos ka qenë që në qovë se nuk jemi rezultate pozitive, në qovë se nuk e kapëm do një loj, do të mbesim në barash. Qka me menë barash? Unë jam për aty në trenerav që nuk kom frikë fare. Do të thotë kom qef mu sfidu në lojt mloja, në lojt fështira, në lojt vendimtare. Edhe pse nuk kum besu që do të thotë që vjen dhejt e barazhi. Unë ju them sinqeresh, me ushtrimet salonit, 8-8, ju kësha garantu që këshë më bëjnë të ligë. Mirë po e posh atë friken, e posh një dyshim të madh të kryesia, të tifost, edhe u merë shumë keshë, sepse qatë dit i ndajte në rogat, veç për me motivu lojtarët, për me pos një motivim matë madhë, një angazhim matë madhë. Lojtarët nësë një mënyrë nuk jakuzoj. Përgjësia e këtyne rezultateve direkt është e imja si trenet. Lojtarët nuk më qysh më jakuzu lojtarët kur gjdo loje kanë dhonë maksimumin. Gjdo loje kanë të regu lojnë atë mira, kemi lu me vushtërinë. Kemi lu me vushtrinë që është ekip kampion, edhe ekip me emna shumë cilësor, mështë i përmeni. Do të thëtë 90 minuta, gjatë 90 minuta na si klub kemi qenë gjendje me dominu vushtrinë. Kemi posë 3 raste 100%. Ata për një gjysëm rase, për një kundërsërmi, do të thëtë në shënun, kjo është për mu, kjo është do ma në fatin a ka këthi shpinin, një që s'kemi zhvillu lojnë atë mira. Unë ju më befasu që ishtë lojtartë për një kohë shumë qëkur, do me thone e kanë kuptu atë konceptin, atë filozofin e lojtë që unë e kërkoj. Do të thotë ka posë ndërtimet akcionit shumë të mira, jemi shku shumë shpet, ka posë transformime, pe fazës mbrojtës në fazën e sulmi, transacionit, do me thone, shumë shpet i kanë kuptu aty që unë e këmë kërku për këtë një lojtarve, edhe i kanë kry, gjithë dhe tyri i kanë kry shumë nivel. Po, fati, po thonë, problemi kryesor, dhe normal, tash, sa dush mujna na këtu me u arsitur, nuk ka arsitim.
Në futbolin e Kosovës, shambull, nuk i rezultate. 2-0, 3-0, do thotë, nuk këshyret loja, qështë e kishë villu lojnë. Mirë, po këshyret rezultati. Futbolin luhet për gola. Na gola, do mon problemi kryesor, konë që gola s'kina mujtë me shenu. Edhe njerë me harët e thashtë se jini një trener strikt. A jini pënduar që kini edhe në tërheqi për këpë Arberijës? Po me thonë drejten, mu pëndu, nuk jom pëndu. Nuk jom pëndu që këmë në tërheqi, sepse më ka orë shumë keq. Më ka orë shumë keq se mikpritja të Arberija ka qenë fenomenale. Do me honë, tu fillu pe tifozve, tu fillu pe kryesis, tu fillu pe stafit, do me honë pe bashkëpuntorve të mi. Ka qenë mikpritja shumë e mirë. Organizimi ka qenë shumë i mirë, na ka ndaj shumë mrapa. Klubi Arbrisë është në gjendje financiare jo të mirë. Domthonë, nuk kam shku aty për lek, nuk kam shku aty për lek. Sezonin e parë që e cej ka domthonë, kër e këmbo marveshen, atëre kam shku domthonë që shkuat një trener, mënyrë profesionale. Domthonë, e kina bo marveshen, e kina bo kontratën, edhe domthonë, edhe kushtet financiare në konë 10 feshmuj me thonë matë mira se tas që kam shku. Unë kërë e këmë bo marveshje, një këmë të regu. Nuk po vi do ma onë për di që që keni gjendje, mirë po ju më shku në atë njërën, mi ju ndihmu. Mi ju ndihmu edhe mi ju të regu që shponohet, që shponohet në ekipe niveleve pak ma të larta. Shamull që shponohet në Super League. Edhe për këtë arsye, po thëmë, nuk ju më pëndu, po unë vjen shumë keqë. Unë vjen shumë keqë për kryesis, për tifozve, për gjithë dashamirve të Dobrojës, që më në dikush me thonë u dërzu. Nasë një mënyrën e nuk dërzona. Do mon ka qenë moment shumë i fështirë për mu, s'ku mujtë me përbalu, do mon Rami Sadiku, 90 minuta, do mon që kina lu me Rami Sadiku, 90 minuta i kina mojtë në zonë tyne, ofër 16 tyne. Kemi posë shumë raste, kemi kriju shumë raste edhe me një gjysëm rast për në dënën. Do më onëm ka orë shumërën, e këmë përjetu shumërën atë humbje, edhe ka qenë momenti që s'ku mujtë me kontrolu asë vetë vetën, i këmë thonë që duhet me bo një zivje. Unë e këmë bo vetëm për të mirë të klubit, që kur nuk kecë me një trener, me mjë liru rrugën, mjë liru hapsinën, me gjithë një trener, pa morë parasysh e cika dhe maheret, a është maj mirë se me në Bajrami, apo maj dëpë se me në Bajrami, është një frime re, kur të vjen një trener i ri, është një frime re, edhe besoj që Arbria nuk ka me posë probleme për mbjetis. A janë realizuar për fërcimet nga ona juaj që i kërkuar, apo nga kryesi? Po, në gjithdo klub, në klubet mëdoja, edhe në klubet që jënë serioze, do më honë, kur të marri një trener, gjithmonë treneri do më honë, është aj që e vendosë kun me marrë, cilin lejtarë. Unë po thëmë, për shkak të kushtëm, nuk përmëj me thonë që shkoku që kanë dosë ata mi bo atë përvërcime, po mendoj që shkoku i kushtëve financiare, sepse ata lejtarë që une i një, ata lejtarë që une logariti, që e di qëfar karakterit të lejtarit ka, qëfar kvalitetit të lejtarit ka, do më une nuk vjen për 200 euro, 300 euro, po, do më une jenë shku në atë njërin kryesia që sa ma pak me posë shpenzime edhe kanë marrë lejtarë, do më onë ata i kanë marrë lejtarë, unë e ku marrë vetëm një përforcim që e cejka dhe maheret Pjetër Jokaj, po kjo është realiteti edhe pa marrë parasysh edhe atë përforcime që e marrë në veç me një mënyrë si më pajtu aty se shumica e futbolistav do më onë e kishin dëshirë futbolin e vëgën. Në momentin që unë më shku, do më onë i këmë tregu që futbol vëgën ma nuk do të mundi me lu. Edhe aty ka refuzu një lojtar, edhe qëtu do më onë përdu me tregu që qëtu treguat vlera lojtarit, karakteri lojtarit, sepse prioritet për mu ka qenë Arbria. Shamo po shkëm me 23-23 për zhvillon një loj. Mrana javës më zhvillu 2-3 loj. Vjen lojtari aty i hargjet. Do më onë nuk mund është me jopë maksimumi. Kjo mund nuk më ka ndodhë. Hera e porë, do më onë është në Arbri që lojtari shamull gjysëm profesional me shku me zhvillu lojna gjithë dit të futbolit vogël, futsal, apo si që shuaj në ato lojna, edhe me ardhë me logarit në atë lojtar. Do më onë në si kam shku aty,
e kam vrejt që lojtort jënë stërngarkum. Stërngarkum. Edhe me bised me kryesin e kom po që lojtort më kan lajmru kryesia që shumica e futbolista vlujnë. Edhe aty domonë kom reagu edhe e kom dalu futbolin e vogël. Përveç ati lojtori më staciki me emën këtu, do më onë tjertë lojtorë, mo nuk kam posë mundësi me lu futbol të vogël, edhe atmosfera ka qenë shumë e mirë. Atmosfera, sidomos në këto dy gjirët e fundit, ka qenë shumë e mirë. Sepse përshka këtë repestacionit ka qenë një pushim dy javor, edhe aty kemi punu shumë mirë. Sepse dhët me ceke në fillim të kampionatit, kemi fillu shumë e vones. I kemi bo tre më stërvitje. Tre më stërvitje për një ekip serios, për një ekip që bënë gara në ligë të parë. Tre më stërvitje me më pregadit një ekip është qesharoke. Do më onë është do shumë shpejt me punu, me përshpejtu ato procedurat, është do shme bo stërvitje të kombinume, që ndryshmeri, teknik, taktik, po s'ke posë shumë ko, tre më stërvitje. 10 stërvitje kemi bo në fusht në blume. Do më onë aty nuk mund është mu pregadit. Tre më stërvitje i kemi bo, do më onë ambjent hopër, mirë po këj pushimi dy javor në kanë dimu shumë. Kemi punu ja zakonisht mirë, edhe filloj ekipa mu mobilizu, filloj mu pregadit, ritmi lojës ka qenë edhe maj shpet, mirë po mështë bona më në tënë, do më onë problemi kryesur, ka qenë nuk po du mi akuzu lojtarë, ka qenë finalizimi. Kjo nuk më ka ndohë kur njetë shamull, kam qenë bashkim, kam qenë hajvali 10 vite. Kemi pos probleme me ndërtu lojnë, kemi pos probleme me kryu roste. Këtu ka ndohë dhe kunder ta. Shumë shpet kemi dollë në përfundim të akcionit, finalizim s'ka pos. Loja me drenosin, në minutën e 45 në kanë përjashtu portierin. Kemi qenë të hupë 1-0. Me një lojtarë ma pak do ma onë prapë, gjithmoni kemi qenë, se unë edhe si trener, kërkoj lojë ofanzive. Me një lojtarë do ma onë e barazum rezultatin. Me dy korrikën, kemi humë, mirë po prapë, kemi zhvillu lojë shumë të mirë. Kemi rrugë shtyllën, kemi posë rase për 2 metra, rast 100%. Edhe aty do ma onë është problemi kryesor të finalizimi. Unë arbrisi dëshirej shumë suksese, edhe këm kalu shumë mirë, është një sfid për mu që këm qenë treneri arbris, edhe këm kalon kujtime shumë të mira, lejtart i falenderej shumë për respektin, punën, disiplinin që kanë tregu, kryesia po thëmë e falenderej dhe kryesin, kanë qenë shumë ofër neve, në kanë përkro, në kanë dimu, gjithashtu tifos stuhia e kuqe. Nuk kam pos dëshirë, nuk po mujmë mu pajtu kurse si mu tërhjek në atë mënyrë edhe me lonë në arbrin në ato kushte. Po, unë i premtoj opinionit, edhe futbol dazve të arbris, që arbria nuk ka kur farë dyshimi që dhe të nëbjetoj. Pa morë parasysh me mu, apo pa mu, arbria dhe ma onë është një ekip shumë simpatik, edhe një ekip që shumë e dojmë futbolin aty, janë lojtarë shumë të mirë, ka lojtarë shumë perspektiv, ka lojtarë interesant, mirë po duhet arbria, duhet kryesia tjenë pak ma kam gëllës, ma kërkus, sidomos në organizim, ti bojnë kushtet financiare pak matë mira, lojtarët kënë kushtet pak matë mira, pogat tjenë pak matë mira, të marrin lojtarë pak ma kvalitet, edhe besoj që arbria nuk do të këtë probleme. Trener, pyetja ime për fund e fundit për ju është se a keni ndonjë ofertë dhe se a pritni ndonjë ofertë nga një klub tjetër? Po për momentin jo, domonë, Shumica ekipeve janë me trenera, edhe është në vlugun e kampionatit, deri në fund sezonës, normal jam i hapun për gjithdo klub, besoj që do të kemë do një ofertë serioze, edhe t'ju përvjelim punës prapë.
Trener, falinderit që i shqipi se misionit ton dhe të urojmë suksesin e të ardhmen. Falinderit të për juve shumë.